Kjo është shtatë, ja kur i takojmë në temën e rrallës, sistemi kolonial në shekullin e 19. Kolonizimi ishte politika vendosjes nën kontroll të plot apo të pjesëshëm të një vendi dhe shfrytëzimi ekonomik i tij. Në fund të shekullit 19, 2/3 Azisë dhe Oqeanisë ishte koloni. Në Australi dhe në Zelandën e Re mbizotronte raca e bardhë. Në fund të shekullit të 19, kolonitë e Portugalisë ishin zvogëluar dhe ato të Holandës ishin forcuar. Të Anglisë dhe të Francës ishin zgjeruar, ndërkohë Shëbaja dhe Japonia krijuan koloni të reja. Në shekullin e 19 filloi kolonizimi i Afrikës, ndarja e plotë e Afrikës u bë në fund të shekullit të 19. Fjalët kyçe për këtë temë janë kolonizëm, koloni, kolonizator, zotrim kolonial dhe sistem kolonial. Rezultatet e të nxënit për këtë temë. Por kufizon termin kolonizëm, vë në dukje kolonitë europiane në Azi dhe shpjegon mënyrën e njohjes së Afrikës nga europianët. Koloni, vend i pushtuar me forcë nga një shtet i huaj kapitalist imperialist që humb pavarësinë për një kohë të gjatë dhe shtypet shfrytëzohet prej tij në mënyrë të egër dhe të pamëshirshme. Atëherë, kush lëndroi në brigjet e Afrikës perëndimore dhe zbuloi kepin e shpresës së mirë? Përse shërbenin vendet e lindjes për shtetet e Europës? Dhe si u zbuluan rrugët e reja detare, cilët ishin ndërtarët dhe zbuluan rrugët e reja detare drejt Azisë dhe Afrikës? Janë disa pyetje që na ndihmojnë të njohim më mirë apo të rikujtojmë çështjet e më parshme rreth Azisë dhe Afrikës. Atëherë, kolonizimi, politika shtetërore pushtuese agresive me territore të afërta dhe të largëta në varësi të shtetit pushtues, administrimi kolonive bëhej nërmjet një administrate vendese që i shërbente shtetit pushtues, dhe interesat ishin ekonomike, pra shfrytëzimi pasurive të kolonive, politike, sociale, kulturore dhe fetare. Kolonizimi mundëson të shkëmbimin e kulturave, ndikon të në zhvidimin e teritoreve koloniale. Zotrimet koloniale në Azi, në shekullin 19 rritën sunimet koloniale. Në këtë periudhë krijohet sistemi kolonial. Territoret e Azis i përkisnin shteteve europiane si Angli, Francë dhe Holandë, por edhe shteteve të tjera si Shëbaja apo Japonia. Kolonit kishin veçoritë e veta dhe banoheshin nga popullsi vendese. Të bardhët ishin pakica. Në Australi dhe në Zelandën e Re ishte asimiluar popullsia vendase. Zotroheshin nga popullsia e bardhë. Harta e shteteve koloniale kishte ndryshuar tashmë. Portugalia zotronte territore të vogla në Indi dhe Indonezi, Kinë, ndërsa Holanda zgjeroi zotrimet koloniale, krijoi Indinë holandeze dhe sot Indonezia. Rusia pushtoi Siberin duke dalë në Oqeanin Paqësor në jug të territoreve të Azisë Qendrore, ndërsa Franca do të pushtonte Indokinën dhe Hananin. Britania do të zotronte dy brezat të rëndësishëm të Singapurit dhe Hong Kongut. Do të krijonte kështu dhe Malajzinë Britanike. Japonia ishte i vetmi vend aziatik që krijoi koloni, kurse Kina ishte e kthyer në koloni nga europianët, japonezët dhe amerikanët. Zotrimet koloniale në Afrikë. Europianët në Afrikë zunë vend në bregdetin afrikan. Brendësia kontinentit ishte e pazbuluar për ta. Filluan pushtimin ushtarak në shekullin e 19, nisën nga interesa ekonomike dhe politike. Shtetet kryesore që krijuan koloni në Afrikë ishin Britania e Madhe, Franca, Gjermania dhe Belgjika. Pushtimet koloniale sollën tensione me shteteve, kështu u zhvillua dhe konferenca e Berlinit ku u hartua dhe projekti për ndarjen e Afrikës. Popujt e Afrikës do të bënin rezistencë kolonizatorëve dhe në fund të shekullit të 19 e gjithë Afrika ishte e kolonizuar përveç Liberisë dhe Etiopisë. Kolonitë britanike shtriheshin nga Egjipti në veri e deri tek kepi i shpresës së mirë në jug. Kolonitë franceze do të shtriheshin në Afrikën veriore, qendrore dhe perëndimore. Pra, cilat do të ishin veçoritë e kolonive në Azi? Çdo të kuptojmë me termin kolonizëm dhe sistem kolonial. Cilat shtete e bëjnë ndarjen e Afrikës dhe ku gjendeshin kolonitë e tyre? Pse shtetet europiane do të hinin sy drejt Afrikës në 10 vjeçaret e fundit të shekullit të 19 dhe në vitet 1880-1900 dhe jo më përpara? Kështu pra ju do arrini të bëni krahasimin e pushtetit kolonial në sistemin kolonial. Kaq edhe për këtë temë. Faleminderit.